Nga Alpet në veri, te lumenjtë e egër, pyjet, lagunat dhe brigjet e detit, Shqipëria është shtëpia e një pasurie natyrore të rrallë. Mbrojtja e saj nuk ishte për ne thjesht një zgjedhje, por një përgjegjësi kombëtare. E gjetëm natyrën tonë të pambrojtur prej vitesh, përballë furisë së zhvillimit të paqëndrueshëm, shfrytëzimit të pakontrolluar të burimeve të saj, si dhe mungesës së institucioneve e instrumenteve ligjore të menaxhimit të tyre. Plagët e hapura ishin të dukshme dhe disa dëme, fatkeqësisht, të pakthyeshme. Ne e kthyem Shqipërinë në rrugën e zhvillimit të qëndrueshëm, me një strategji afatgjatë për mbrojtjen e natyrës dhe vendosjen e rendit ligjor në shfrytëzimin e burimeve të tyre. Kjo krismë nuk do të dëgjohet më as edhe në datën 15 tetor, kur çelet zyrtarisht sezoni i gjuetisë në Shqipëri. Me rreth 50.000 gjahtarë që veprojnë në kundërshtim me rregullat, gjatë dy dekadave të fundit ka qenë e pakontrolluar, duke ulur kështu numrin e faunës së egër në minimumin kritik. Në një artikull të vitit 2012, National Geographic jep një pasqyrë të qartë të situatës tragjike. Rruga lindore e migrimit të shpendëve në Europë kalon përmes Ballkanit dhe në Shqipëri përgjatë bregdetit të Adriatikut. 50.000 prej tyre, specifikisht rosa, zbritën në fushat e Shqipërisë, të uritura dhe të rraskapitur. Secili prej tyre u shfarros. Burra të armatosur me çifte gjahu dhe kallashnikov të vjetër rusë i masakruan, e ndërsa gratë dhe fëmijët mblidhnin kufomat e tyre për t'i çuar në qytete e për t'ua shitur restoranteve. Shqipëria ishte një kurth vdekjeje për shpendët shtegtarë. Por një vendim duhej marrë, të zgjidhnim mes zhvillimit të pakontrolluar dhe zhvillimit të qëndrueshëm. Kështu nisi një strategji afatgjatë për mbrojtjen e natyrës dhe respektimin e ligjit në territor. Moratoriumi për gjuetinë e ndaloi masakrën dhe efektet ishin të menjëhershme, rritje e popullatës së zogjve me 40% në dy vitet e para. Në vitin 2015 u themelua Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura, një institucion i mandatuar ekskluzivisht për mbrojtjen e biodiversitetit dhe thesareve natyrore. Asisoj Shqipëria nisi të bëhej ndër vendet më të përparuara të rajonit në këtë drejtim. Në vitin 2017 u miratua, pas konsultimesh të gjata dhe mbi praktikat më të mira ndërkombëtare, i pari ligj i plotë për zonat e mbrojtura, ndërsa planifikimi i territorit mori një drejtim të ri. Shqipëria zgjeroi sipërfaqen e zonave të mbrojtura në gati 1/4 e territorit, duke e kthyer kështu në grupin e vendeve me një axhendë ambicioze në këtë fushë. Sot, ne kemi një rrjet mbrojtjeje Në dhe partnerë të rëndësishëm. Një akt që e ktheu Vjosën në një simbol të Shqipërisë së gjelbër. dhe në një model të admiruar ndërkombëtarisht. Në vitin 2024, rruga e zhvillimit të qëndrueshëm kulmoi me anëtarësimin e Shqipërisë me të drejta të plota në Unionin Ndërkombëtar për Ruajtjen e Natyrës, një simbol kuptimplotë për njohjen e vizionit tonë dhe si një vlerë e shtuar në përpjekjen e vazhdueshme për standardet më të mira ndërkombëtare të mbrojtjes së mjedisit. Por për ne mbrojtja e natyrës nuk ka nënkuptuar kurrë largimin e njerëzve prej saj dhe as refuzimin e çdo zhvillimi brenda çerekut të territorit të Shqipërisë. Përkundrazi, sot në zonat tona të mbrojtura janë krijuar shembujt e një bashkëjetese harmonike mes natyrës dhe komuniteteve. Vetëm gjatë vitit 2025, vizitorët në zonat e mbrojtura ishin 5.8 milionë. Mijëra familje kanë gjetur mundësi të reja ekonomike përmes turizmit natyror. Bujtinat, fermat turistike dhe agroturizmat janë jo vetëm një burim i ri i të ardhurave, por edhe një arsye që plot të rinj të rikthehen në vendlindje. Mbi 200 agroturizma dhe ekoturizma të certifikuara së bashku me më shumë se 1100 udhërrëfyes turistikë promovojnë çdo ditë thesaret natyrore të Shqipërisë. Rafting, kajak, hiking dhe sporte të tjera natyrore, thuajse të panjohura më parë, kanë krijuar një kalendar të pasur aktivitetesh, duke sjellë jetë dhe të ardhura në zonat që ishin larg hartës turistike të Shqipërisë. Parku Kombëtar i Vjosës dhe Liqeni i Shkodrës hynë po ashtu në listën trashëgimtare botërore të UNESCO-s, në një program simbol të këtij vizioni të bashkëjetesës, njeriu dhe biosfera. Por mbrojtja e mjedisit nuk fillon në thellësinë e pyjeve apo në shtratin e lumenjve. Ajo zanafillën e ka në mendjen dhe në zemrën e fëmijëve. Të japim kontributin tonë. Prandaj formësuam programin e parë të edukimit mjedisor. Vetëm gjatë vitit 2025, orët e edukimit arritën në 500 dhe numri i nxënësve në 10.000. Janë hapat e parë të gjeneratës së europianëve të nesërm, që mbrojtjen e natyrës nuk do ta kenë detyrë, por kulturë dhe mënyrë jeteseje. Mbrojtja e faunës së egër ishte një tjetër sfidë e madhe e rrugëtimit të Shqipërisë së gjelbër. Moratoriumi 10 vjeçar i gjuetisë frenoi shfarosjen e pamëshirshme të popullatave, të specieve, si dhe siguroi kthesën e madhe në favor të jetës në pyjet e lagunat tona. Po aq vendimtare ishte edhe ndërhyrja për pyjet, të cilat për vite me radhë u dëmtuan nga shfrytëzimi i pakontrolluar që tingujt e natyrës i zëvendësoi me zhurmën e çjerrë të sharrave. Moratoriumi 10 vjeçar i prerjes së pyjeve ndaloi degradimin e fondit pyjor si dhe krijoi premisën themelore për një histori të re ripërtëritjeje. Në dekadën e fundit janë mbjellë mbi 5 milion pemë, zona të tëra si Parku Kombëtar i Lurës, po rilindin gradualisht duke rigjetur identitetin e tyre natyror. Në vitin 2020, u miratua ligji i parë për pyjet dhe u krijua Agjencia Kombëtare e Pyjeve, garante e një menaxhimi të përgjegjshëm, monitorimi të vazhdueshëm dhe mbështetjeje për bashkitë, të cilat morën kompetenca të reja mbi pyjet. Viti 2024 u shpall viti i pyjeve, i cili u karakterizua nga mbjellje masive fidanësh, mbi 200 aktivitete sensibilizuese i sollën qytetarët më pranë natyrës me lajtmotivin. Mbrojtja e mjedisit matet me çfarë do të trashëgojnë fëmijët tanë. Sot dua t'ju flas për çfarë pamë dhe çfarë dëgjuam. gjatë muajit qershor. Kur bulevardi u mbush nga njerëz nga të gjitha rrugët e jetës, kategoritë shoqërore, moshat, dhe kur një shpend i rrallë, i bukur dhe i brishtë, u bë simboli i vëmendjes më të madhe globale që Shqipëria ka përjetuar ndonjëherë, brenda vetëm një muaji. Përveç videos që sapo patë, tek e cila do të kthehem më tutje, kam sjellë sot me vete edhe dy dokumente. Janë dy dokumente që mishërojnë reflektimin tim përpara pasqyrës së bulevardit të flamingove. Dhe janë të hapura për t'u lexuar, për të analizuar, ndryshuar, në mënyrë që ta përmbushin sa më mirë qëllimin e tyre. Ky i pari është një dokument strategjik për kthesën që duhet të garantojë mandati i katërt në procesin qeverisës. I dyti është një aneks për mënyrën se si Partia Socialiste duhet ta mbështesë kthesën e mandatit të katërt. Po e nis me një epizod që edhe mund ta keni dëgjuar. Qëlloi pikërisht në një nga ditët e qershorit, që një kryetar bashkie, shok i yni, njeri që i rri në kokë punës edhe komunitetit, më erdhi shumë i acaruar me një grup qytetarësh, që i kishin dalë në protestë për një problem në lagjen e tyre diku në një periferi të asaj bashkie. I kam gjetur në llum, tha, nuk kishin rrugë, nuk kishin trotuare, për ndriçim s'bëhet fjalë, vetëm gropa, ferra, plehra, i bëra me rrugë, tha, me trotuar, me drita, me pemë, u bëra kopësht, u vura dhe stola. Po janë mosmirënjohës. Ai shok dhe koleg të dashur miq, jemi ne të gjithë. Sepse secili prej nesh e ka menduar qoftë dhe një herë atë fjalë të keqe kur i ka ardhur shpirti në majë të hundës, në marrëdhëniet e punës me popullin. Qoftë me dikë, qoftë me diçka, shpesh me disa. Ka menduar që janë mosmirënjohës. Pikërisht kjo fjalë është pikënisja e perspektivës së re që na duhet. Sepse pikërisht në përmbajtjen e saj gjendet kuptimi më i gabuar i fazës së re ku ka hyrë Shqipëria. Prandaj dua që t'ua them unë që në fillim, duke shfrytëzuar këtë rast drejt e në sy atyre që protestuan ndaj kryetarit të bashkisë. Atyre që dolën në bulevard gjatë qershorit dhe atyre që kanë protestuar në heshtje apo me zë, vetëm apo me të tjerë, kudo nëpër Shqipëri apo jashtë Shqipërisë, jo vetëm gjatë qershorit, po qysh pas zgjedhjeve të qershorit të kaluar. Ju nuk jeni mosmirënjohës, ju jeni matësi i ri i standardeve tona. Ju atje në periferinë e një bashkie nuk protestuat kundër atyre që kryebashkiaku kishte bërë për ju, as kundër atij vetë. Ju që mbushët bulevardin dhe rrjetet sociale me protestën tuaj, nuk protestuat kundër Shqipërisë që ne ndërtuam gjatë tre. mandateve të para dhe këtu po ndaj pak posaçërisht ata, jo të paktë, që ishin votues, mbështetës, apo dhe anëtarë të Partisë Socialiste. Po dhe ata që gjatë ditës ishin në punën e shtetit dhe mbrëmje shkonin në protestë. Ata nuk dolën në bulevardin e Flamingove për të mohuar transformimin e Shqipërisë, për të sulmuar qeverinë, apo për t'iu bashkuar këngës Rama jepe dorëheqjen. Ata që votuan për ne në qershorin e shkuar, dolën dhe u bashkuan me të tjerët, edhe kur protesta drejtohej kundër meje. Sepse forca e saj përthithëse ishte më imponuese mbi ta sesa figura ime. Ata të administratës ku plot mund mos kenë votuar për ne, dolën dhe ata me të tjerët sepse Shqipëria e re që ne kemi ndërtuar Nuk jeton me hijen e së vjetrës, kur njerëzit flakeshin nga puna e shtetit, me farë dhe me fis, pse shkonin në një takim tonin në opozitë. Se të shkonin në protestë kundër qeverisë, as që nuk bëhej fjalë. Të gjithë bashkë ata qytetarë u mblodhën aq të shumtë aty, Kur sorrat dhe korbat nuk e kishin nxjerrë ende kokën, sepse i çoi një nevojë e thellë, një nevojë e brendshme për të përcjellë një mesazh më të fortë sesa përkatësia e tyre ndaj një partie apo sesa ngjyra e qeverisë për të cilën ata mund të kenë votuar. Shija kontaminuese e lirisë së asaj proteste dhe nevoja për t'u bashkuar me atë rrjedhë të pazakonshme njerëzish për Tiranën, duke dalë nga rrugicat e rutinës së përditshme dhe duke ushqyer celularët me energji të rrallë instagramike Një energji e mahnitshme, besoj. Ishin më të fuqishme sesa i gjithë arsenali ynë i fakteve kundër gënjeshtrave, shpifjeve dhe akuzave lidhur me projektin e Zvërnecit. Prandaj mësimi i parë që dua të ndaj me ju është faktet tona nuk mjaftojnë më. Sepse në Shqipërinë që ne transformuam rrënjësisht, njerëzit nuk jetojnë më as me kënaqësinë e ndryshimeve që ndodhin, as me inkurajimin nga gjërat që ndërtohen, siç ndodhte deri dje. Kur prisnin me besim që pas rrugës, shkollës, lulishtes që u ndërtua në lagjen tjetër, t'i vinte radha rrugës, shkollës, lulishtes, lagjes tyre. Ata sot jetojnë me pritshmëri që rriten më shpejt sesa mundësitë tona për t'iu përgjigjur. Dhe në një Shqipëri që zhvillohet me ritme të reja, ata e përjetojnë zhvillimin si një tension mes asaj që shohin dhe dëgjojnë dhe asaj që kanë. Herë si burim pikëpyetjesh për çfarë po bëhet me vendin dhe shpesh herë si ndjenjë pasigurie për pjesën e tyre në një ekonomi që rritet shpejt, por bashkë me koston e jetesës së tyre. Me fjalë të tjera, shokë dhe shoqe, nuk mjafton më ta qeverisim të tashmen me investime, arritje, integrime, duke treguar çfarë bëmë deri këtu, po duhet të qeverisim në harmoni me përvojën e përditshme të qytetarit sot. Sepse zemrat dhe mendjet e shqiptarëve. Nuk janë më aty ku ishin deri dje. Te çfarë ndryshon në territor. Dhe nuk kanë fare më lidhje me statistikat ekonomike, sado pozitive qofshin. Ato janë ankoruar mu te pritshmëritë e tyre. Prandaj dhe bulevardi i Flamingove duhet parë jo si një protestë, po si një pasqyrë. Që shoqëria na e vuri përpara, duke na sfiduar të shohim vetveten dhe të verifikojmë seriozisht nëse e kemi mendjen dhe zemrën në vendin e duhur për ta qeverisur Shqipërinë e kësaj faze të re, të cilën në radhë të parë dhe medoemos duhet ta kuptojmë ne të parët në të gjithë përmasat e saj. Unë vetë, në pasqyrën e bulevardit të Flamingove, pashë mbylljen e një epoke dhe fillimin e një tjetre. Epoka e mbyllur është epoka e mungesave. Kur një rrugë e re ishte fitore kolektive, një shkollë e re ishte festë e përbashkët, një lulishte e re pritej me duartrokitje dhe ndezja e dritave në lagje përcillej me bekime. Në epokën e mungesave, shoqëritë vuajnë përgjatë rrugëve pa rrugë të rrënimit dhe të poshtrimit dhe i gëzohen çdo ndryshimi si fëmija një dhurate. Toleranca e tyre ndaj atyre gjërave që mungojnë është shumë e madhe. Deviza e asaj epoke është ka edhe më keq. Epoka e hapur është epoka e pritshmërive, ku rruga e re është standard, jo fitore. Shkolla e re është borxh që kthehet me vonesë, jo arsye për të festuar. Çdo shërbim i mirë merret i mirëqenë dhe asnjë mungesë shërbimi nuk durohet më dot si deri në mbylljen e epokës së mëparshme. Shoqëria as nuk e çon më nëpër mend nëse ka dhe më keq. Toleranca e saj ndaj çka nuk shkon vjen duke u zeruar, sepse deviza e kësaj epoke është ka edhe më mirë. Alexis de Tocqueville, një ndër studiuesit më të mprehtë të demokracisë dhe ndryshimit shoqëror, na ka lënë një paralajmërim me shkrim. Tamam për këtë fazë ku kemi hyrë. Çasti më i rrezikshëm për një qeveri vjen pikërisht kur ajo ka nisur t'i ndryshojë gjërat. Dhe shembujt e ndryshimit që ne kemi sjellë në këtë vend janë të panumërt në çdo drejtim. Ndërkohë që rreziku për të cilin ai shkruan është tani më fare i lexueshëm. Për 100 e kusur vjet në Shqipëri nuk ishte hetuar dhe aq më pak pastaj gjykuar në mënyrë të pavarur një i vetëm zyrtar i lartë. Një. 100 e ca vjet. Asnjë. Ndërsa korrupsioni ishte pranuar nga të gjithë, si të ishte fataliteti i një fatkeqësie kronike natyrore. Më kujtohet se kur njerëzit e mbështesnin edhe me dorën e djathtë edhe me dorën e majtë reformën në drejtësi, duke e kërkuar vetingun si besimtarët që kërkojnë shpëtimtarin, prapëseprapë, pyetjes, nëse e besonin se ata do të shihnin një ditë zyrtarë të lartë përpara drejtësisë, i përgjigjeshin masivisht, jo. Reforma jonë në drejtësi e ngriti luftën kundër korrupsionit në nivele që deri dje as nuk imagjinoheshin. Monumenti i pandëshkueshmërisë ra, siç deri dje as mund të imagjinohej. Por ky fakt s'mjafton fare që njerëzit t'i gëzohen kësaj arritje historike. Përkundrazi,. Ky fakt del dhe tepron që ata të jenë të pakënaqur pse nuk bëhet më shumë. Për 30 vjet shqiptarët ndenjën në radha kilometrike për të marrë shërbimet më elementare. Duke pritur në shi, duke pritur në diell, një dokument të rëndomtë, certifikatë lindje. Duke u shtyrë për të paguar dritat që mezi vinin. Apo duke ardhur nga jashtë për të kaluar gjysmën e pushimeve nëpër sportele që ngjanin si ato dyert e urbanit kur futet gjithë dynjaja, në kohën kur akoma ishin turnet e kombinatit të tekstileve. Por e kishin pranuar atë realitet. Sikur të ishte një trashëgimi e patundshme. Sot, 95% e shërbimeve publike në Shqipëri merren nga celulari, falas. Dhe merren nga çdo pikë e botës. Por ky fakt nuk mjafton fare që njerëzit t'i tolerojnë më lehtë shërbimet që ende çalojnë. Përkundrazi, del dhe tepron që toleranca e tyre të jetë thuajse zero. Nuk e di a e dëgjuat kur tregova një ditë rastin e të ëmës së një shokut tim, gjyshe 80 e ca vjeçare. Edhe ajo doli në protestë. Jo për Zvërnecin, jo për ligjin e zonave të mbrojtura, as për biodiversitetin. Doli ngaqë sa herë i duhej të vizitohej në poliklinikë për një sëmundje kronike, ngrihej pa zbardhur dita, bashkë me të moshuar të tjerë, për të zënë radhën Sepse mjeku në atë poliklinikë shkonte vonë dhe rrinte 2-3 orë. Ne mund t'i tregojmë tani asaj gjyshe sa spitale kemi rindërtuar, sa pajisje kemi blerë, si ka ndryshuar si nata me ditën sistemi ynë shëndetësor krahasimisht me kohën kur morëm detyrën. Të gjitha këto. Dhe gjithçka mund t'i numërojmë asaj për punët e panumërta që ne kemi bërë për shëndetësinë, janë fakte. Si drita e diellit. Por fakti i saj është përvoja. E asaj radhës në poliklinikë, kur dielli s'ka dalë akoma. Dhe kur faktet tona përplasen me përvojën e gjyshes, ne nuk mund t'i kërkojmë asaj të ndryshojë përvojën. Duhet të ndryshojmë ne, që zëri i saj të dëgjohet, halli i saj të qahet, përvoja e saj të ndryshojë dhe ajo ta shohë që shteti nuk nis dhe nuk mbaron tek tarbiati i mbrapshtë i një mjeku. Përndryshe, të gjitha ndryshimet që kemi bërë për shëndetësinë do mbeten aty. Fakt. I pamohueshëm. Po ne nuk do jemi më këtu. Nëse vazhdojmë të besojmë se mjaftojnë investimet dhe faktet e përparimit që njerëzit vazhdojnë ta investojnë besimin e tyre tek ne. Pa ndryshuar diçka domethënëse në cilësinë e përvojës së tyre me shtetin. Përsëri këtu na vjen në ndihmë Tokvili. Abuzimet që zhduken e bëjnë më të padurueshme peshën e abuzimeve që mbeten. Kur fryma e përparimit bëhet e qëndrueshme dhe zhvillimi i pandalshëm, pritshmëritë e qytetarëve nuk ulen, por rriten. Dhe rriten më shpejt se shpejtësia e ndryshimit. Asnjë sukses nuk e ul kërkesën, vetëm e rrit. Me këtë sy, duhet parë dhe videoja. që ju shfaqa në hyrje të kësaj fjale. Kur ne morëm detyrën, pyjet priteshin, si të ishin nën agresionin e një ushtrie alienësh, në formë sharrash elektrike, dhe kafshët vriteshin për epshet shtazarake të gjahtarëve të huaj dhe shqiptarë. 50.000 vrasës që hynin me çifte, pyll më pyll, e lagunë më lagunë, sikur Shqipëria të ishte një rezervat jashtë hartës së qytetërimit. Ndërsa për pirgjet me kufoma, shpendësh lagunave që pastaj shiteshin nëpër restorante, shkruante ndonjë revistë ndërkombëtare e natyrës, po mazallah se ngrihej ndonjë zë që të dëgjohej përtej ndonjë kronike televizive para lajmeve për motin. Në një vend ku shoqëria vuante mungesat e veta të mëdha dhe ku vritej statistikisht një njeri në 3 ditë, nuk kishte se si të kishte ndonjë pritshmëri optimiste për jetën e kafshëve. Në një dekadë ne kemi bërë për florën dhe faunën e Shqipërisë një përmbysje historike të vizionit, të qasjes, të administrimit, me rezultate të pamohueshme. Bëmë ligjin e parë të integruar me standardet e Bashkimit Evropian për zonat e mbrojtura. Dhe në këtë dekadë zgjeruam në mënyrë të ndjeshme si asnjë vend tjetër në rajon sipërfaqen e tyre, shtuam kategoritë e mbrojtjes dhe e kthyem ruajtjen e natyrës nga një thirrje sporadike në një sistem administrimi. Një parantezë këtu, ndryshimet e vitit 2024. Le ta mbaj shënim kush e dëgjon. Në atë ligj u përdorën pa pushim dhe vazhdojnë si benzinë për zjarrin e protestës nga individë me agjendat e tyre politike, përfshirë dhe disa eurodeputetë, që në rastin më të mirë nuk e kanë lexuar fare çfarë kemi ndryshuar, ndërsa në rastin më të keq kanë dashur ta besojnë rolin e viktimave të imperializmit amerikan. Por e vërteta është se ato ndryshime janë bërë në përputhje me direktivën europiane. Dhe fatmirësisht nuk është këtu fjala ime kundër fjalës së atyre që mendojnë ndryshe, po ka një proces në zbatim të kalendarit të negociatave, ku do skanohen një për një me Komisionin Evropian për ta përputhur krejt atë ligj 100% me direktivën e BE-s edhe ato ndryshime. Kështu që ky konflikt i stisur do zgjidhet për bukuri në rrugën e negociatave, ku nuk kalon asgjë pa miratimin e komisionit. Tani, le të ngrej dorën një vetëm këtu, në këtë sallë, jashtë mureve të kësaj salle, kudo në Shqipëri, apo jashtë kufijve të Shqipërisë, dhe të thotë, po unë e kisha imagjinuar, në kohën e koreve shurdhuse të sharrave elektrike dhe atyre shkulmuse të çifteve shfarosëse, se do vinte një ditë kur po në të njëjtin bulevard, ku në atë kohë sharrash dhe çiftesh, protestuesit vriteshin si shpendët e lagunave me plumba nga dritaret e kryeministrisë, do vërshonte një protestë masive qytetare për fatin e biodiversitetit të një lagune të vendit. Por ja që nëse do ta shtrëngonim me zor dikë që t'i theshim, po mirë, më dakord. Parafytyroje kur mund të vijë ajo ditë? Nuk ka shans që të thoshte. Se ajo ditë do të vinte kaq shpejt. Dhe Shqipëria ku deri dje natyra dhe popullsia e specieve të saj ishte preja e pambrojtur e njeriut të lëshuar nga çdo zinxhir etik, moral dhe ligjor në raport me nënën natyrë, u bë vendi i një proteste popullore që mori si shkak një zog dhe një lagunë. Jo vetëm kaq, po për ta mbrojtur zogun dhe lagunën nga unë dhe nga ju, që biodiversitetit i kemi kthyer përkushtimin e ekzekutivit dhe të legjislativit me rezultate aspak modeste. Mosmirënjohje? Në asnjë mënyrë jo. Edhe këtu, çelësin, na jep ai që e kuptoi shumë herët dhe shumë më qartë se shumë tjerë, Tokvili prapë. Pakënaqësia nuk rritet thjesht në një realitet ku njerëzit e kanë humbur shpresën, por rritet mbi të gjitha aty ku shpresa është rritur më shpejt se realiteti. Sepse kur një shoqëri bindet nga vetë fakti se ndryshimi po ndodh, duke e prekur me sy që ndryshimi është i mundur, çdo gjë që ende nuk ka ndryshuar i duket e padurueshme. Bulevardi i Flamingove është prova më shembullore se shqiptarët nuk e krahasojnë më Shqipërinë me vendin e mungesave nga ku ne të gjithë së bashku u nisëm me bekimin e tyre, po me vendin e mundësive ku ata mezi presin të mbërrijnë. Prandaj, nuk na vlerësojnë më, vetëm për çfarë kemi ndryshuar. Madje, sikur duan ta harrojnë edhe atë që e mbajnë mend akoma, sepse janë të përqendruar të na gjykojnë gjithnjë dhe me më pak mëshirë për gjithçka që pikërisht sepse panë sa shumë mund ndryshojë, nuk pranojnë dot të mbetet siç ishte. Prandaj, shokë dhe shoqe, udhëkryqi për të cilin kam folur edhe më parë, po as jam kuptuar si duhet, as kam qenë në gjendje ta perceptoj sa duhet përpara se ta shikoja veten te pasqyra e bulevardit të Flamingove, është ky. Ne e nxorëm Shqipërinë nga epoka e mungesave. Ne dhe askush tjetër. Prandaj sot përballemi me një popull që nuk e mat më Shqipërinë me mungesat e saj, po me pritshmëritë e veta. Një popull që nuk na vlerëson më sa do të donim ne për gjithçka kemi bërë deri këtu, po na kërkon llogari më shumë se sa do të donim ne për gjithçka që mbetet për t'u bërë. Një popull që bezdiset kur i tregojmë nga sa poshtë jemi nisur për t'u ngjitur deri këtu dhe që na tregon se sa lart do të jetë pa pritur kohën që duhet për t'u ngjitur. Me ne ose pa ne. Dhe ka të drejtë. Pikë ka të drejtë. Kush përpiqet ta zvogëlojë apo ta relativizojë përmasën e kësaj të drejte, që na e tregoi bulevardi i Flamingove, do zvogëlohet dhe do relativizohet deri në irrelevancë. Madje, madje, Sa më i madh dhe i fortë të jesh përballë kësaj të drejte, aq më në rrezik je. Nëse nuk e kupton se kjo e drejtë është më e madhe dhe më e fortë sesa ti, qofsh dhe vetë Partia Socialiste, apo u quajtsh edhe Edi Rama po deshe. Tre mandate me radhë Ne folëm me gjuhën e fakteve, sa rrugë, sa shkolla, sa spitale, sa investime, sa turistë, sa rritje ekonomike. Faktet janë dhe do të mbeten aty. Kokëfortësisht dëshmitare për ne që e transformuam këtë vend deri këtu. Nga një realitet që bënte lajm vetëm për keq, me një shtet në gjunjë që s'kishte as drita, se gjysma paguante edhe për gjysmën tjetër, dhe me një emër të përbuzur, të shpërfillur ndërkombëtarisht, në një destinacion të dëshiruar, me një flamur ndërkombëtarisht të respektuar. Por kjo është histori. Ne jemi aktualitet. Kjo është histori. Në pasqyrën e Bulevardit të Flamingove, unë pashë një të vërtetë tronditëse, që asnjë statistikë nuk e tregon, po që asnjë provë nuk e rrëzon. Ne, lart, kishim faktet. Njerëzit poshtë kishin përjetimin. Fakti ynë ishte se investimi i Zvërnecit është tokë private. Përjetimi i tyre ishte se toka e shtetit po i shitet të huajve. Fakti ynë ishte se projekti është ende sot që flasim në duart e një skuadre arkitektësh, inxhinierësh, mjedisorë, gjeologë dhe hidrologë ndër më të mirët në botë. Përjetimi i tyre ishte se ndërtimi kishte nisur dhe projekti duhej anulluar. Faktet tona thoshin se ne kishim me vete të vërtetën, por përjetimi i tyre ishte se e vërteta ishte e gjitha në anën e tyre. Pa diskutim. Në atë protestë pati ndërhyrje të huaj, brutale madje. Manipulime të panumërta, lajme të rreme, video të deformuara dhe plot aktorë të vënë me qëllime nga më të ndryshmet në funksion të shumëfishimit të zemërimit. Edhe këto janë fakte. Dhe ishin pjesë e rëndësishme e protestës. Ekspozimi dhe analiza e tyre janë të domosdoshme për ta kuptuar atë protestë në çdo dimension. Po asnjë prej këtyre dhe as të gjitha bashkë nuk ishin zemra e atij manifestimi spektakolar që e ktheu bulevardin në hendek. Në hendekun më të dukshëm të mundshëm mes fakteve tona dhe përjetimit të njerëzve. Përgjigja për themelin e atij hendeku nuk duhet kërkuar tek ato pjesët e bashkëngjitura të protestës, po duhet gjetur tek pritshmëritë e rritura të njerëzve dhe konflikti i tyre me përvojën e përditshme. Duam ne, s'duam ne, njerëzit presin çdo ditë dhe më shumë dhe bëhen gjithnjë dhe më pak tolerantë. Sidomos pastaj ndaj përvojave të tyre të hidhura me administratën, që si mijëra e mijëra pika të mbledhura lart e poshtë, e derdhën kupën e durimit të tyre në bulevard. Ai hendek nuk u hap për të qëndruar ashtu, po për t'u mbyllur. Dhe mbyllja e tij nuk bëhet dot as duke bërë sikur ai u mbyll vetë, Meqë bulevardi u zbraz nga flamingot dhe aty mbetën vetëm puplat e ditëzinjve dhe vezët e punëzinjve, as duke u kapur thjesht më fort mes pas fakteve dhe duke menduar ne se përjetimi i popullit do të ndryshojë, kur ne t'ia përsërisim faktet tona dhe 100 herë të tjera, as duke bërë thjesht ca lëvizje njerëzish dhe duke bindur veten se populli Do të bindet kur të shohë veprën aty ku sot ai shikon atdheun e nxjerrë në shitje. Asnjë nga këto, as të tëra bashkë, nuk mjaftojnë dot për ta mbyllur atë hendek. Dhe për ta kuptuar deri në fund atë hendek, harrojini faktet tona. Dhe fokusohuni tek përjetimi i njerëzve. Sepse kur midis faktit tonë dhe përjetimit të njeriut të zakonshëm hapet një hendek i atillë, atë e ka hapur rënia e besimit se pritshmëritë e tij do realizohen. Dhe kur besimi për këtë arsye ka rënë, Edhe fakti më kokëfortë. Fillon duket si gënjeshtër. Po më keq, më zi. Edhe gënjeshtra më e madhe fillon duket si e vërtetë. Patjetër që ajo protestë, e thashë, nuk mund të kuptohet pa renë e mbingarkuar të të dhënave digjitale mbi bulevardin e Flamingove, e cila mblodhi dhe lëshoi një pafundësi sinjalesh në të gjitha anët e globit. Sepse Zvërneci nuk mbante vetëm peshën e një investimi të madh, të një lagune të ndjeshme, të pikëpyetjeve mbi pronën, të një vendimmarrje të debatueshme, të cilat krijuan patjetër një forcë magnetike mbi planetin Tokë, pas viralitetit të një videoje, ku brishtësia e individit që proteston përplaset me gardhin e lartë me tela me gjemba. Mu si të ishte një kufi i pakapërcyeshëm mes jetës tij dhe një rruge të madhe zhvillimi që e ka flakur atë jashtë shtratit të saj. Mbi Zvërnecin qëndronte dhe hija e emrit më polarizues të politikës dhe të medias botërore. Përderisa në qendër të projektit ishte dhëndri dhe e bija e tij. Pa atë lidhje, protesta do të ishte në rastin më të mirë një çështje shqiptare, jashtë vëmendjes së dynjasë. Por falë asaj lidhjeje, ajo u bë menjëherë një legjendë globale, ku shumëkush ndër fansat e huaj të protestës, përfshirë dhe një senator mitik të Shteteve të Bashkuara, deshi ta shihte Shqipërinë si shëmbëlltyrën guximtare të një Davidi të vogël, që u ngrit dhe u rebelua ndaj Goliathit të plotfuqishëm, duke bërë thirrje që bota mbarë ta merrte nga Shqipëria mësimin dhe të ngrihej në atë revolucionin e madh dhe të shumëpritur të ish proletarëve. Ky është fakt i kohës së kanaleve sociale, ku noton sot bota. Zvërneci dha videon revoltuese, Flamingoja dha simbolin magjepsës, hija e vjerrit më të famshëm në botë dha magnetin global dhe algoritmi i yshtur edhe nga ustallarë të ndërhyrjes në punët e vendeve të tjera bëri pjesën tjetër, me një shkrepëse të ndezur pranë pyllit me pisha në Nartë, shpërndau brenda pak orësh një zjarr marramendës anembanë botës. Zelli i kundërshtarëve të gjithandejshëm për të luftuar me vjerrin e madh në çdo çast, për çdo gjë dhe kudo qoftë, e ktheu në skenë identifikimi me qindra milion njerëz në disa kontinente bulevardin e transformuar në hendek. Ama prap, shkaku i hendekut ishim ne dhe zëmra e protestës ishin njerëzit e zakonshëm të këtij vendi. Prandaj përgjigja për ta duhet të jetë e jona, jo e sharlatanëve, ekstremistëve apo e çdo dështaku publik, që në këto raste gjenden gjithmonë gati me receta çudibërëse për popullin, të cilat shkruan vetëm mbi një parim. O burra, rrëzojmë gjithçka, të rregullohet çdo gjë dhe unë të kap diçka. Ata kishin nevojë për plagën, po nuk e krijuan ata protestën. E rrëmbyen dhe vazhduan ta mishërojnë si llumi që dekanton pasi thahet prurja e ujit të rrjedhshëm. Tani vazhdojnë të kruajnë plagën me nervozizëm, duke u mbledhur si pupla të zeza mbi bulevard apo rrotull parlamentit, pasi zëmra e protestës ka ikur, ka shtegtuar bashkë me flamingot. Ata nuk janë armiqtë e Shqipërisë, po bij të verbër të saj. Që në shumicën e tyre ecin pa ditur ku shkojnë dhe as nuk e kanë haberin se janë njëkohësisht mishi për top i armiqve dhe dashakëqinjve të huaj të Shqipërisë. Në radhë të parë atyre shtetërorë, që lëshuan përmes resë dixhitale breshëri masive avatarësh nën profile fallco, të cilët tani më i kemi të dokumentuar. Po çfarë interesi kanë ustallarët malinj për Shqipërinë? Zero. Zero. As për qeverinë, as për opozitën, as për popullin. Zero. Vetëm kaosin dhe rrënimin e besimit që shqiptarët të mos i besojnë më askujt. As shtetit, as medias, as drejtësisë, as parlamentit, as Europës, as njëri-tjetrit. Sepse një vend pa besim është i pambrojtur dhe një demokraci pa besim është një shesh për çdo përshesh. Fakti që për herë të parë Shqipëria përjetoi shijen e stërkeqe të dasisë fetare dhe të urrejtjes etnike, të cilat u manifestuan për turpin e të gjithëve ne në rrugën e protestës, ishte drejtpërdrejt objektivi i operacionit të tyre. Shënjestrimi i kombit hebre me një antisemitizëm të panjohur për Shqipërinë deri në atë moment, që shkoi deri tek shkulja e flamurit të ambasadës së Izraelit, edhe ajo e nxitur nga elementë të huaj që në atë rast ishin fizikisht rrotull dhe shfrytëzuan një tufë nga të verbrit vendorë, ishte përdhunimi publik i kujtesës së shenjtë të atyre familjeve shqiptare, në shumicë muslimane, që i dhanë lavdi dhe nder për jetë Shqipërisë, duke marrë në mbrojtje hebrenjtë me jetën e tyre dhe duke i treguar Europës së madhe të të pasurve dhe të fuqishme se një vend i vogël, i varfër dhe i dobët u bë busulla e mbetur morale e një kontinenti të tërë. Por dhe këtu prapë duhet ta përsëris dhe të jem shumë i qartë. As ndërhyrja e aktorëve të huaj shtetërorë, as sponsorizimi marramendës i breshërive dixhitale nga lobet e konkurrencës së industrisë mesdhetare të turizmit nuk e shpikën sekëlldinë që i nxori flamingot në bulevard. Ata pa diskutim e shfrytëzuan egërsisht atë sekëlldi dhe u përpoqën Shumë ta kthejnë në një zjarr të pakontrollueshëm. Pasojat mbi sezonin turistik dhe mbi ekonominë e familjeve që jetojnë me turizmin i tregoi bilanci i fundqershorit, kur për herë të parë pas shumë vitesh dhe krejt në kundërtendencë me janar, maj që ishin zjarr Me rritje, rritja stopoi. Në shifrat e qershorit të kaluar aty aty. Ama dua të jem po kaq i troçtë se duke i treguar shqiptarëve që po ndodhte kjo, asnjëherë nuk më shkoi mendja të akuzoja protestuesit e sinqertë si bashkëpunëtorë të vrasësve të Teheranit apo kukulla të tjetërkujt që bashkë me Iranin u fut në mendjen e miletit përmes lloj-lloj postimesh ndjellakëqija dhe komentesh me gjuhë urrejtje, të cilat nuk i lexuan vetëm shqiptarët, po u lexuan kudo. Sepse përqindja më e madhe e përmbajtjes dixhitale u prodhua në këto vende. E dokumentuar. As më ka shkuar dhe as më shkon ndërmend se mund të jetë shpallja e protestuesve si armiq dhe e kritikëve si agjentë. Reagimi im ndaj kësaj risie negative që na i futi armiqtë brenda në shtëpi. Jo përmes bombardimit kibernetik, si disa vjet më parë, por përmes përmbytjes së kanaleve sociale, të cilin deri në qershor e kishim dëgjuar si fenomen nga historitë e pabesueshme të vendeve të tjera demokratike. Dhe përtej rritjes së domosdoshme të kapaciteteve teknologjike mbrojtëse, ne duhet ta shtrijmë reagimin dhe për këtë tek adresimi i atij hendekut, duke dëgjuar më herët, shpjeguar më qartë dhe mbi të gjitha duke u bërë, duke e bërë këtë me empati për njerëzit. Pas fitores së madhe që na dha 83 mandate, e kam thënë në disa takime të brendshme me ju, ajo fitore sa ç'është bekim, është dhe mallkim. Bekim, sepse na dha forcën për të vazhduar transformimin me besimin e madh të popullit. Mallkim, jo vetëm sepse pas atij besimi të madh që na dhanë shqiptarët e shohin tek ne shkakun e çdo gjëje që nuk shkon, po dhe sepse fitoret e mëdha, si ajo e qershorit të shkuar, e kthejnë në mbipeshë të përjetuar keq çdo përplasje mes realitetit dhe pritshmërisë së qytetarit. Dhe kjo, sado e pamëshirshme t'ju duket, është rrjedhojë e faktit që ne vetë e bëmë Shqipërinë një vend ku tani më krahasimet nuk i bën më thuajse askush me dje. Po të gjithë i bëjnë me Europën e zhvilluar. Por ne jo vetëm nuk kemi drejt të ankohemi pse po gjykohemi kështu, po duhet të pranojmë dhe atë që dhëmb edhe më shumë. Faktet tona shpesh nuk dëgjohen edhe sepse përjetohen si arrogancë. Jo se janë të rreme, as vetëm sepse vijnë pa dëgjim përpara, pa shpjegim të mjaftueshëm më pas, po sepse dhe kur jepen, jepen pa empati. Një e vërtetë e thënë me arrogancë mund të humbasë përballë një gënjeshtre të thënë me empati. Dhe që të kuptohemi mirë se për çfarë po flas, dëgjoni një tjetër nga një duzinë historish që unë i kam ndarë veç, i kam shënuar duke parë pasqyrën e bulevardit të Flamingove. Për bujqësinë ne kemi bërë sa nuk ishte bërë kurrë. E thonë statistikat e prodhimit, të eksporteve, të mbështetjes për fermerët. Po një djalë që akoma sot unë nuk e njoh për fytyrë, po e quaj Arbër, pasi s'kam leje t'i përdor emrin, nuk e nxori në bulevard mospajtimin me statistikat. As kundërshtia me faktet tona kokëforta në mbështetje të bujqësisë. E nxori përjetimi. Përvoja e mungesës së empatisë në marrëdhënien e tij personale me shtetin. Ai është një fermer nga një fshat i Lushnjës. Ka 8 vjet që merret me bujqësi. E nisi me një hektar manaferra. Krijoi një shoqëri bashkëpunimi bujqësor. Kaloi te kajsitë e një varieteti të patentuar dhe sot ka 12 hektar me kajsi. Ka lidhur marrëveshje me një kompani të madhe italiane dhe ka përgatitur një plan biznesi prej 1.5 milion eurosh për të investuar në 80 hektar tokë publike në Vlorë, plan të cilin e ka çuar Ministrinë e Bujqësisë. 3 vjet priti përgjigje. 3 vjet. Priti përgjigjen, jo tokën, përgjigjen. As po, as jo. As bëhet, as nuk bëhet. Rri prit. Në mesazhin e tij, Arbri shkruajti, citoj, Nuk e di nëse jam sorrë, flamingo apo korb. Jam një katunar që e dua sadopak këtë vend. Unë fola me të, po në atë pasqyrën. e Bulevardit Flamingove ishin plot si ai. Ku unë pashë se sa e padurueshme është bërë për njerëzit mungesa e empatisë së njerëzve të shtetit. Arroganca e zyrtarëve pa gjak, që u flasin sikur të kenë karrigen në vend të fytyrës, ndërkohë që fytyrën e kanë parkuar në vend të prapanicës. Dhe këtu s'po flas fare, hiç, për ata që u kërkojnë dhe lekë, se pastaj është fjalim vete ky. Dua ta dëgjojnë të gjithë arbrit e atij bulevardi se nuk janë as sorra, as korba. Ata janë flamingo. Sepse flamingo nuk është kush na jep të drejtë gjithnjë, po kushdo që na kujton të drejtën që ka për të na kërkuar llogari. Flamingot janë revolta e brendshme paqësore e qytetarit, sorrat janë balta e pështirë e sharlatanit. Flamingot janë kërkesa legjitime e llogarisë qytetare, korbat janë jargët e urrejtjes ekstremiste. Flamingot janë njerëzit e krijimtarisë, të punës, të djersës, që kërkojnë më shumë nga ky vend dhe më shumë vend në zhvillimin e këtij vendi. Sorrat dhe korbat janë dështak zemrakët politikë dhe mediatikë. Kemi njohur nga këta se kemi kontribuar dhe ne për atë tufë, njerëzit e mllefeve dhe të hakmarrjeve, që nuk duan të ndërtojnë asgjë, po vetëm që gjithçka të rrëzohet. Flamingot na treguan plagën që ta mbyllim ne. Sorrat dhe korbat e kruajnë plagën që ta mbajnë sa më gjatë hapur. Flamingot kërkojnë provën e empatisë sonë. Korbat kërkojnë gjak nga çdo provë e punës dhe e mundit tonë. Flamingot na treguan dhe unë po ju rikthej tek historitë e mia me një histori që besoj e keni parë të gjithë. Dje. Atë nënën atë nënën me fëmijën me spektër autik, të cilën korbat e kishin marrë me vete te parlamenti për ta kthyer në viktimën e policisë që ishte aty për të mbrojtur deputetët nga të verbrit e dhunshëm të Shqipërisë. Ne sapo e kemi dyfishuar mbështetjen për fëmijët autikë. E kemi rritur mbështetjen dhe për nënat e tyre. Por ky është fakti ynë, thjesht, ndërsa përjetimi i asaj nëne është krejt tjetër. Ajo mund të mos jetë fare e informuar ose dhe mund të jetë e informuar për dyfishimin e mbështetjes për djalin. Por ajo nuk e ka ndjerë kurrë empatinë tonë. Aty në atë fundin e atij hendekut, mes faktit tonë dhe përjetimit të vetmisë së saj dëshpëruese. Dhe pikërisht aty, në fund të hendekut, e futën sorrat dhe korbat, dorën e solidaritetit të tyre hipokrit, për ta marrë me vete te parlamenti, dhe për ta abuzuar atë nënë bashkë me fëmijën autik, Me të njëjtin manual që përdorin edhe terroristët kur abuzojnë gratë dhe fëmijët, duke i përdorur si mburojë, teksa sulmonin me maska policinë e shtetit. Dhe pastaj e vunë dhe përpara kamerës. E përdhunuan. Dhe e nxorën në mexhlis për t'i qarë hallin. Dhe i kthyen lotët e saj në breshër. Përmes algoritmit. Pastaj e lanë në fatin e saj dhe u nisën për ke mikrofoni në bulevard. Njësoj si ata skuthat e zinj që i kemi parë në përdorimin e këtij manuali, që çojnë të tjerët mish për top dhe pastaj kërkojnë solidaritet për të shkretët njerëz, duke mbajtur fjalime dhe duke kërkuar që Zoti të dënojë terroristët në pushtet në emër të viktimave të shtetit policor. Të dashur deputetë dhe ministra. Flamingoja mund të dalë kundër nesh në protestë dhe të jetë aleati ynë natyral i kësaj epoke të re. Sorrat mund të vijnë edhe rrotull nesh, edhe rrotull flamingove, po në fund tek plaga e hapur bashkë me korbat e kanë shpirtin. Prandaj vija e re ndarëse e kësaj epoke të re nuk kalon mes atyre që dolën dhe atyre që s'dolën në protestë, po kalon mes atyre që duan ta bëjnë Shqipërinë më të mirë, edhe me ta. Dhe që Shqipëria të jetë më e mirë edhe për ta. Dhe atyre për të cilët Shqipëria është më e mira, kur është e mirë vetëm për ta, dhe bëhet menjëherë më e keqja, kur ajo bëhet më e mirë pavarësisht nga ata. Për Arbrin, fermerin e kthyer në flamingo, Shqipëria po u jepte të huajve atë që administrata shqiptare nuk denjonte as t'ia thoshte qartë, nëse mund t'ia jepte ose jo atij. Një djali Shqipërie, që po kërkonte prej 3 vjetësh tokë për ta bërë më të mirë këtë vend, edhe me punën e tij, duke e bërë vendin më të mirë edhe për familjen e tij. Ai nuk e mbante më veten. I kishte plasur shpirti dhe shkruante nga protesta në mesazhin e tij. Lek për ryshfet unë nuk kam dhe as e kam çuar ndërmend, sepse edhe këto vonesa e dim se për çfarë bëhen. Kur fola me të, i shpjegova situatën, me procedurën, ndalimin që ne ia kemi bërë dhënies me qira të tokave të papunuara publike në bujqësi, pasi në vitet e para të qeverisjes sonë u dhanë qindra e mijëra hektarë të atilla dhe u kthyen në letra për lloj-lloj pazarxhinjsh, duke krijuar dhe konflikte me bujqit. Por, ç'e do? Këto fakte ai i dëgjoi pas 3 vjetësh. Dhe unë u ndjeva si ai që s'thuhet kur ia shpjegoja. As morëm mundimin t'ia shpjegojmë si dhe sa duhet 3 vjet. Dhe e lanë në ajër, madje i krijuan dhe idenë poshtëruese që mbase duhet paguante lek për një gjë që s'bëhej. Dhe normal, përballë 3 viteve me plan biznesi, një njeri që jeton me tokën, një njeri që numëron kajsitë në 12 hektarët e tij, një njeri që ka partner dhe ambicie, një njeri që mban mënjanë 1.5 milion euro, çdo shpjegim që ti mund t'i japësh, pasi ai ka dalë në protestë, nuk tingëllon si justifikim. Tingëllon si një arrogancë përmes një prralle që ai e di, a e besoj, a s'e besoj në fund. Po di që pasi fola me të, kërkova me zë pak më të lartë se ky sot, pse nuk i dhënë përgjigje atij djalit? Pse duhet ai të presë 3 vjet vetëm për të mësuar që kjo kërkesa jote nuk bëhet më vëlla. Sepse halli nuk bëhet më i vogël kur nuk zgjidhet me një jo. Po bëhet më poshtrues kur mbetet as po, as jo. Pas sa orësh, vjen mesazh. Me screenshot. Nga postimet e Arbrit në protestë. Si për të më thënë që mos mërzitet shefi se ky tipi është kundër qeverisë. Nuk u bë qameti që qenka mërzit ky. Dhe ja ku del i gjithi cullak. Jo problemi që kanë flamingot me ne, por problemi që kemi ne me veten, si bartës të atij besimit të mishëruar në 83 mandate. Arbri nga Lushnja nuk është problemi ynë. Arbi, Arbri nga Lushnja është prova dhe sprova që ne kemi me veten tonë. Ky është një tjetër mësim, shumë i shtrenjtë, i bulevardit Flamingove. Dhe nga këto mësime, lindi edhe ky dokumenti që i parë që kam sot. E kam titulluar me një emër shumë të vjetër dhe shumë të madh. Besa. E di që ky emër do hap debat, por e zgjodha edhe sepse ha debat. Asnjë fjalë tjetër të gjuhës tonë nuk gjeta që ta thotë më qartë çfarë kthese i duhet mandatit të katërt. Që njerëzit e këtij vendi të mos i përjetojnë më vendimet tona si prerje në besë. Të mos ndihen më të padëgjuar, të painformuar dhe përveç se të padëgjuar, të painformuar, të papërfillur. Po, nuk do shtjelloj këtu dokumentin larg qoftë, se është më shumë faqe se sa fjalimi, që siç e shihni, është karakteristikisht jo i shkurtër. Do ta merrni të gjithë me vete, për ta shkoqitur qetësisht gjatë pushimeve, sepse është i hapur për, siç thashë, kontribute. Megjithëse e di që përpara se të filloni ta lexoni, do jetë hedhur nëpër kanalet sociale, i mbuluar me pupla sorrash. C'est la vie. Bashkë me dokumentin strategjik, Besën, kam shkruar edhe një aneks për mënyrën se si Partia Socialiste duhet ta mbështesë kthesën e domosdoshme. Atë nuk do ta merrni, sepse më parë duhet ta diskutoj në një takim më të ngushtë me drejtuesit politikë dhe disa nga drejtuesit e komisioneve. Më pas do ta keni të gjithë në dispozicion dhe atë. Ne nuk kemi, miqtë e mi, asnjë luftë për të bërë me flamingot. Po kemi vetëm një aleancë për të ndërtuar me shumë durim me ta. Beteja sot nuk është mes qeverisë dhe qytetarit që kërkon më shumë. Është mes atyre që duan një Shqipëri më të drejtë, më të besueshme, më europiane, në përvojën në përjetimin, në eksperiencën e individit të zakonshëm në raport me shtetin, dhe atyre që e kanë të domosdoshme një Shqipëri të zemëruar, të përçarë dhe pa besim te shteti, te institucionet, te rregullat e bashkëjetesës demokratike. Atyre që i patë edhe dje, të grumbulluar si një grup i vogël sorrash tek foltorja e parlamentit. Edhe pse tani bulevardi i flamingove po dhe i sorrave bashkë i ka lënë si zogj korbi të kategorisë dytë. Aleanca që na duhet. Nuk është një aleancë që ne të heshtim kritikën. Është një aleancë për ta mbrojtur kritikën nga përvetësimi i ekstremistëve, për ta kthyer zemërimin në ndryshim, për ta kthyer pyetjen në provë dhe për ta kthyer protestën nga një çast përplasje në një test pjekurie të demokracisë sonë. Ne nuk kemi, po Shqipërisë as nuk i duhen qytetarë që të na besojnë ne me sy mbyllur. Ne kemi nevojë për qytetarë që na masin me sy hapur. Dhe më lejoni ta mbyll me dy pyetjet që i pashë të shkruara në fund mbi pasqyrën e bulevardit të Flamingove. Ku po shkon Shqipëria me këtë zhvillim? Dhe ku jam unë, njeriu i zakonshëm, në rrugën e këtij zhvillimi? Përgjigjen e pyetjes së parë do ta jap hap pas hapi. Puna e pandalshme për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian, e cila Shqipëria 2030 në Bashkimin Evropian, pra nuk është një pikë e shtuar në hartën e Europës së Bashkuar, po është një mënyrë e re jetese që sapo ka nisur të marrë formë, me paga që afrohen me ato europiane, shërbime që maten me standarde europiane, drejtësi që funksionon njësoj për të gjithë, mundësi që mbajnë më shumë fëmijët tanë këtu dhe që kthejnë gjithmonë më shumë ata që kanë ikur. Ndërsa përgjigjen e pyetjes së dytë, pra ku jam unë, njeriu i zakonshëm, në rrugën e këtij zhvillimi, do ta kërkojmë bashkë me njerëzit, duke nisur pikërisht nga kjo metodë, besa. Ku qytetari nuk është spektator i zhvillimit, as pengesë e tij, po është bashkudhëtar dhe gjykatës njëkohësisht. Kur një investim pretendohet që i shërben interesit publik, ne duhet të provojmë çfarë pune krijon, për kë, çfarë të ardhurash sjell, për kë, çfarë garanton për natyrën, për pronën dhe të drejtat, dhe në fund, si ndahet fitimi. Dhe jo vetëm duhet ta bëjmë këtë, po duhet ta bëjmë me empati. Zhvillimi që nuk provohet dot pa ndodhur, se i shërben njeriut, sado i rëndësishëm dhe i dobishëm të jetë, prodhon atë që pamë në bulevard. Tëhuajsimin e njeriut në raport me zhvillimin. Zhvillimi nuk bëhet mbi apo rreth qytetarit, po bëhet bashkë me të dhe për të. Kjo është ajo që përsëri na nxjerr jo vetëm tek faktet, por tek empatia në radhë të parë. Dhe në mbyllje, tre mandatet e para iu përgjigjën pa diskutim, dhe këtë e kemi me certifikatë ne, se e kanë vulosur shqiptarët, pyetjes nëse Shqipëria mund ndryshonte. Përgjigja është dhënë dhe është e pakthyeshme. Mandati i katërt do t'i përgjigjet një pyetje më të vështirë. A mund të bëhet ky ndryshim i qëndrueshëm, i besueshëm dhe i të gjithëve? Dhe duhet t'i përgjigjet kësaj pyetjeve, kësaj pyetje me empati. Kjo është kthesa nga transformimi i vendit te besueshmëria e transformimit. Nga autoriteti që mjaftohet me pushtetin, te autoriteti që mbështetet te besimi. Nga fjala e dhënë politikisht, te fjala e kontrollueshme institucionalisht. Atyre njerëzve të zakonshëm që mbushën bulevardin dua t'i them një fjalë të fundit. Ju kam dëgjuar. Flamingot nuk i mban në lagunë as gardhi, as dekreti. I mban vetëm uji i qetë. Kur uji trazohet, ngrihen, ikin. Dhe kthehen vetëm kur e gjejnë ujin ashtu siç e duan. Kështu është dhe besimi i një populli. Nuk vritet me një krisëm, largohet kur trazohet uji. Dhe nuk kthehet me thirrje, po vetëm kur gjen ujin miqësor. Puna e mandatit të katërt është një dhe e vetme. Të mbledhim ngado nga të gjitha burimet ujin e trazuar të besimit dhe ta bëjmë këtë me empati. Dhe flamingot do kthehen. Rilindja 2.0 është emri që ne i vumë ciklit të ri politik. Besa është metoda për ta kthyer atë cikël në një përvojë të re për qytetarët e Shqipërisë. Faleminderit. Tani këtë do ta merrni, por nuk është se do ta lexojmë.